ishte perfekt. Ky ishte rasti i parë. 7 vite gjysë pa dalë kurr për derë. E burgosne. Dhe pas 2 muajve ka vdek. Kërkoj falje. I kisha 6 karroca për fëmijë, se aty ishte dhimbja më e madhe te fëmijët. Mbasin e pej nuk nisha askënd që mire me këtë aktivitet, vendosa të shkoj në Gjakovë, se në Gjakovë këm kalu një pjesë të madhe të jetës dhe thashtë të filloj me Gjakovën, ku shkoj në Gjakovë, ka qenë hendikosi, një degë e hendikosit dhe Gjakovë atje, dhe u paraqita aty, po ato kishin pas një problema ditë. Dhe është një rast shumë interesant. Një babë, i një vajze që ka prit me mujtë tonë, me ma një karos për vajzën e ti, ashtë nervozu të për keqë, dhe i ka ofendu, fy dhe i ka këçnu ato vajze që përnëshin në hendikos, për fatë mirë është largu pa donje e këtëse siron, dhe unë shkoj në momentin e ligë. Njëra nga udhëheqësit e hendikosit në atë kohë, pëthët, o, kem pas një problem me një trëndë, tekstualisht të trend, dhe të konë ka na mytë, thotë se nuk ke mujtë mje siguru karocën e vajzës vetë. Thash, apo më tregoni mu, kush është ai i trendi? Thash, fshati në Rogovë. Thash, a vini me mu në Rogovë? Me a kanë të shpinë? Thash, po vi me ty në Rogovë. Për e marim shofejin tonë dhe marim shofejin e tyre, bashkë me makinën time. Shkum him mërëna, ai ishtë dalë për shpije i baba, ishte vetëm nana me fëmijë të tjerë. Edhe thash, jam 60 gashi, jam babi një vajze në karrocë, jam ardhë me vizitu vajzën e juaj, me këshyrë se qëfar karrocë i duhet, mi ndihmu sa të mundna. Thot po, hajde me mu, edhe na qënë me një dhomë, shtëpia e madhe ishte, na qënë një dhomë, e hapa atë dhomë ishte terë, një detare e vogël, një dhomë shumë e vogël, ter ari në zanën, në kërvat e shtrirë ishte një vajzë 17-vjeçare që kishte psu nga një aksident. Rasti i parë, momenti i parë një jetime, që moda ishte shumë i tmerrshëm. Gjendja e asaj vajze të shtrirë ishte asisoj. Jo e pastrume si duhet, jo për këtë se saj ashtu si duhet. Ajo dinte shumë mirë, vetëm kishte vështirësi me folë dhe kuptohet e palëvizshme. Por shumë e mesme, shumë inteligjente. I thamë unë, ula dhe ju drejtova. Thamë, a ki qef ojë që vdet me ta gjithë një karosët mirë qikave, të bukur një, pak pink, pak më ngjyra, bëjke me kryo dhe të kjeshtë, apo. Edhe dalën në kombin tim edhe gjenjat, karot, për fatë dhe kishë. E mora me durët mija, pej kërvatit, drejt në karot. 7 vite gjysë pa dalë kurr për derë. E burgosne. E ishte të merë. Ky ishte rasti i parë. Aja ka vdek, por ne vizitum bashkë me nërën, në shoqen time, u mundun t'i ndihmojmë me rroba, e kemi marrë me shëtit në për fshat, dhe pas 2 muajve ka vdek. Kërkoj falje. Këtu fillon e rruga jonë, mandej organizova që të kemë një organizatë humanitare,
formuam një shoqatë këtu. Pam një aktivitet mbi 200 aktivistë në shoqatën time në fillim. Filluam me Podujevën, rastësisht me Podujevën. Organizuam transportet të mëdha me 120 karroca, profileve të ndryshme. Vetëm në Podujevë për 3 ditë I kem vizituar dhe kem shpëndar pjesërisht karrocat ato që ishin 98 fëmijë, pej moshës 4 vjeçare deri në moshën 18 vjeçare. 98 për 3 ditë kem qenë mësafir në një radio në atë kohë dhe e di që në Podujevë ku jemi nalë me hunger book dhe me pi qaj, do të pa qaj zbante ata, nuk kem pas shansë me pagu në këtë qytetin e Podujevës. Kem qenë njës ma të dashër të mundshmë. Edhe në atë kohë e kom përjetu atë që karroca ishte diçka tim tabu. Tim tabu për shumë familje.